Magazina 21 Live News e nisim me një informacion të rëndësishëm për sportin kosovar. Komiteti Olimpik Ndërkombëtar do të diskutoj të premten lidhur me mundësinë e pranimit të Komitetit Olimpik të Kosovës. Për këtë lajm jashtëzakonisht rëndësishëm për sportin tonë, në studio kemi kryetarin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zoti Besim Hasanin, me të cilin do të bisedoj kolegu nga redaksia e sportit Bajram Shala. Përshëndetje zoti Hasani. Përshëndetje. Bajram, fjala për ty. Përshëndetje Leonora, pikërisht ashtu siç e the, do të jemi para një vendimi të rëndësishëm për sportin e Kosovës. Zoti Hasani, para 22 viteve kemi themeluar Komitetin Olimpik të Kosovës dhe që afro 18 vite ju jeni njeriu kryesor i Komitetit Olimpik, synim parsor çdo ditë keni pas pranimin në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar. Sa i jemi afruar këtij qëllimi tani? Absolutisht jemi afër dhe kjo odesia do të përfundoj. Ne jemi në agendë të premten. Mirë po, mundet me ndodhe dhe më herët bihet vendimi, por tash për tash informata është se për të premten jemi në agendë dhe ne do të jemi në pritje të këti lajmi që do të gëzoj jo vetëm sportistët, trajnerët dhe zyrtarët, por besoj çdo shqiptar kudo që është, sepse po realizohet një ëndër sublime që krijon mundësi që sportistët e Kosovës të marrin pjesë në lojra olimpike dhe të shfaqen më të mirën e tyre. Sot jemi të mërkurën, deri të premten mund presim pa problem, por sa është sigurt që do të merret një vendim i tillë, sepse s'ka nevojë të merret më herët, do të presim deri të premten pa ndonjë problem. 100% do të Komiteti Olimpik i Kosovës do të pranohet, sepse ju e dini që edhe 2 vite më parë na kanë thënë mos u ngutni të aplikoni pa u pjekur kushtet. Tash na kanë thënë, na kanë thënë trimi kryetarit, na kanë thënë me aplikuar, kemi aplikuar dhe Komiteti Olimpik i Kosovës do të pranohet nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar. Kësaj radhe bordi ekzekutiv vendos përkohësisht na pranoi dhe pastaj sesioni i cili do të mbahet, një sesion i jashtëzakonshëm që do të mbahet në dhjetor, ai do vendos për pranimin me drejtat plota të Komitetit Olimpik. Reagimet prit do të jenë të shumta, por ndër to veçohet reagimi i palës sërbe, e cila duket se e pranon hapta si disfatën dhe e thot se me krenarie ka penguar për 4 vite në mënyrë të suksesshme antarësimin e Komitetit Olimpik të Kosovës në atë ndërkombëtar. Si e komenton ju një deklaratë të tillë nga homologët tuaj në Komitetin Olimpik Serbis, që krenohen se e kanë penguar një proces të tillë? Unë besoj se kjo deklaratë më tepër është për opinionin në Serbi, opinionin e brendshëm, sepse ne prej momentit kur i kemi plotësuar kriteret është ditur që ndikimi i Serbisë ma nuk është i madh, por është pritur me u pjekur të gjitha kushtet në mënyrë që ata të na japin sinjalin për aplikim. Ne kemi aplikuar dhe ne do të njemi dhe ky do të jetë një realitet me të cilën edhe Serbia duhet të pajtohet. Mirë, përveç federatave kushtimisht thënë më të vogla, kemi 3 federatat kryesore sportive në Kosovë, nga to handbolli veç është i pranuar me të drejta të plota. Megjithatë vendimi i Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, pranimi i Komitetit Olimpik Kosovës në të, sa mund të ndikojë në pranimin e plot të Federatës së Futbollit Kosovës në FIFA dhe Federatës së Basketbollit të Kosovës në FIBA? Përkundër restriksioneve që parashihen me statutet e federatës UEFA, por edhe të FIBA-s, unë besoj se pranimi i Komitetit Olimpik të Kosovës nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar do të hapë rrugën që edhe këto federatat njihen, sepse nuk ka asnjë logjikë që Komiteti Olimpik i Kosovës të jetë i pranuar nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, ndërsa federatat mos jenë të njohur nga federatat ndërkombëtare. Kështu që mund të konstatojmë se nga momenti kur do të pranohet Komiteti Olimpik i Kosovës, do t'i hapen rrugë të gjitha federatave dhe i tërë sporti i Kosovës do të ndërkombëtarizohet dhe gjithë sportistët e Kosovës do të kenë mundësi të aplikojnë dhe të konkurrojnë për njohje, për renditje dhe arritje të normave olimpike dhe të marrin pjesë përfundimisht në lojrat olimpike. Mirë, përveç pjesëmarrjes së sportistëve në lojrat olimpike, një hap tjetër shumë i rëndësishëm është përfitimi nga fondet që ndan Komiteti Olimpik Ndërkombëtar për anëtarët e vet. Kur realisht mund pritet se Kosova të nisë të përfitojë nga mjetet financiare dhe sportistët tan të kenë kushte më të mira? Unë besoj nga momenti kur Komiteti Olimpik do të jetë anëtar i përkohshëm i Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, ne mund të aplikojmë për bursat e sportistëve, ato sillen nga bursat olimpike nga 600 deri në 1000 dollar
dhe këto do t'jenë shuma mujore, të ta shuma mujore, absolutisht shuma mujore, dhe këto ipen për përgatitjen efikase të sportistëve të Kosovës për lojrat olimpike. Zoti Hasani, duke shpresuar që pranta do të konfirmoj këtë që e tham sonte, urimet dhe komplimentet e sinqerta për këtë arritje të sportit të Kosovës. Faleminderit shumë.